kjo është molla e kuqe që të gjithë flasin për të. Një nga të dhënat ka të bëjë me një histori në kufi e legjendës. Si pas kësaj historie, emrin molla e kuqe e kishin dy fshatra skajor shqiptar, njëri në veri dhe tjetri në jug të vendit. Data e këtyre toponimeve nuk njihet, por ato tregonin dy skajet kufitare të një Shqipërie që nuk ekzistoi më pas 1913-s. Fshati Molla e Kuqe në jug, i përket një zone që sot gjendet brenda kufive administrativ të Greqisë, me emër të ndryshuar në kaloreferis. Fshati tjetër, në skajet veriore të Shqipërisë, gjendet edhe ai jashtë kufive të Shqipërisë së sotme, diku afër një vendi të njohur me emrin Novi Pazar. Për këtë toponim flet edhe një shprehje shumë e përdorur dikur, por e rralluar ose e zhdukur në ditët e sotme, do rrish urt apo të ta bëj shtëpinë matan mollës së kuqe. Shpreha përdorej sa herë duhej t'i thoshe dikujt që mund të dërgohej larg. E dhëna e dytë është më e freskët në kohë. Ka të bëjë me një dekret të vitit 1968 të Presidiumit të Kuvendit Popullor të RPSH-s. Dekreti nr. 4381 datë 13/4196, ky dekret bën disa ndryshime të rëndësishme në ndarjen administrative tokësore të vendit. Mes rreshtave gjetëm edhe një vendim që ka të bëjë me një fshat me emrin Molla e Kuqe. Vendimi mban numrin 6 në listën e 14 vendimeve që kanë të bëjnë me rrethin e Kuksit dhe thot, fshati Molla e Kuqe shkëputet nga lokaliteti i Fanit dhe lidhet me lokalitetin e Shëmirës. Do të thotë që një fshat me këtë emër ekziston edhe në këtë rreth.